Shembulli më konkret ta dha 11 maj, është një provë konkrete. Dy deputetë, Arkend Balla dhe Sara Mila, të cilët mund të jenë njerëz të njohur në lokalitetet e tyre, në zonat e tyre, në njësitë e tyre bashkiake. Por kurrë dy këto personazhe nuk mund të mundin as kryesocialistin Edi Rama dhe as drejtues politikë të partive të Partisë Socialiste në vota. Është e pamundur që një deputet Arkend Balla që ma beso këtë pjesa më e madhe e kolegëve që mbulojnë politikën as nuk e dinin që Arkend Balla ishte deputet. Nuk e dinin. Pse ishte, pse ishte deputet? Po, Arkend Balla ishte deputet dhe një pjesë e madhe, domethënë as gazetarët e politikës po nuk e dinin. Po ti s'e ke parë ndonjëherë aty të kalojë aty te PS-ja? Unë e dija sepse e di historinë e tij se si ai ka ardhur dhe se si ka zëvendësuar Armand Rrajën. Unë e di sepse është pjesë e procesit të tij. Mandatin ai nuk e ka marrë në fillim. Nuk e ka marrë në fillim, me e ka marrë pas. Prandaj ndoshta s'njihej. Kështu që dy personazhe të tillë, të cilët dalin me mbi 20000 vota, duke superuar Edi Ramën që kur kanë kandiduar në qarkun e Durrësit nuk i kapi 20.000 vota. Sara Mila që superon Taulant Ballën, një nga njerëzit më të rëndësishëm të Partisë Socialiste, po dhe një nga njerëzit e fuqishëm të qarkut të, të Elbasanit. Tani pikëpyetja e madhe është cila është puna e madhe që bën këta dy personazhe të cilët arritën këtë lloj vote. Pra, si shkuan te kjo vote, sepse ti nuk ke fakte, po ti thua thjesht rrjedhim logjik. Patjetër rrjedhim logjik, sepse ty çfarë mund të të mbështesë tjetër? Ti mund të mendosh që mund të mbështesi një elektorat i caktuar, se unë kam, po të jap një paralele. Damian Gjiknuri është njeriu që ka bërë historikisht reformat zgjedhore. Është një personazh i rëndësishëm i Partisë Socialiste, është një njeri i fortë i terrenit politik. Pra ai e di si bëhen zgjedhjet, si merren votat dhe se si nuk merren votat. Pra e njeh sistemin në qelizë. Damian Gjiknuri në qarkun e Vlorës, në habitatin e tij, mori 10000 vota. Tani, nëse Krahasojmë Damian Gjiknurin me Arkend Ballën që merr 20000 vota dhe Damian Gjiknuri merr 10000 vota, tani këtu ka një pikëpyetje të madhe. Këtu diçka nuk shkon. Damian Gjiknuri nuk është budalla që të merrte më shumë vota se Edi Rama. Nuk e vë në dyshim unë që nuk është budalla, por Damian Gjiknuri përsëri kishte edhe një garë në brendësi të qarkut të Vlorës, se mos harro. Domethënë ai energjitë i ka harxhuar për të maksimizuar numrin e deputetëve. Jo, jo votat për personale. Flas për 2021-shin, ëh. Patjetër. Atje ishte diskutimi më i madh. Patjetër, jo, në 2025-ën e para nuk e ka bërë për t'i maksimizuar votat më shumë Partisë Socialiste se sa e ka bërë për për qëllimin e tij personal. Ndryshoi formula. Jo, po flas për 2025-ën, nuk po flas për 2021-shin. 2021-shi ka qenë në listë të Po, jo, nga që thatë që mori 10000 vota, a thatë kështu? Po, për 2025-ën 10000 vota mori. Në 11 maj 2025-ës ka marrë 10000 vota, Damian Gjiknuri votë personale. Të dy personazhet që ti i referohesh, po. kanë bërë një kapërcim sepse energjitë i kanë vetëm personale. Dhe ata mund mund të thonë që po më marrim sepse ka dhe në Tiranë. Po. Domethënë ne kemi në Tiranë ë Orlando Rakipin, edhe ky as në media, as në, në rrjetet sociale, Do po, po, i panjohur, unknown ishte dhe ai. Unknown, patjetër, por Orlando Rakipi mos, mos harro që ka uh, një histori nga pas, pra ka babain e tij, babai i tij i cili funksionon në një zonë mjaft fuqishëm. Pra, ka si thua shtrirjen e tij po, i ati në këtë. Sara Mile, ma, Mila. Mila, më duket, Mila, Mila mos ja, ga, mos ja gabojmë, Mila e ka. Po, do të po më çudit ky mi si duket si ajo aktorja amerikane Mila Kunis. jo, nuk është Mila Kunis, po kjo është Mila, Mila Kunis. Mila Kunis si në pjesën shqiptare, por në çështjen elektorale. Po, po, po. Tani unë nuk kam një përgjigje tjetër se përveç faktit që këta njerëz të cilët do të kenë zotëruar një mbështetje nga uh, mbështetës të paligjshëm, të cilët mund të jenë edhe grupe kriminale, por ne këtë nuk e faktojmë dot sepse një provë nuk e kemi, por që kjo nuk është më Pikëpyetje që banda të ndryshme kriminale, grupime të caktuara kriminale janë pjesë e politikës si në të majtën dhe në të djathtën, kjo është një gjë që unë nuk nuk e fus fare në diskutim. Jo, nuk, jam shumë e bindur. Tani mund të më thuash të burgosurit në Elbasan që kishin votuar të gjithë Sara Milan? A mund të ma thuash pak? Domethënë këta të burgosurit, ku e takuan këtë personazh? Ka fansat e vet. Jo, po ku e takuan? Ku e takuan, ku e njoftën, sepse tani ti je një personazh anonim Roland, le ta pranojmë. Arkend Balla dhe Sara Mila janë dy personazhe anonim të politikës dhe të Partisë Socialiste. Ku e takuan këta të burgosurit Sara Milan? Atëherë çfarë ka ndodhur sipas teje? Patjetër që këta janë njerëz të cilët janë mbështetur nga grupet kriminale të caktuara. Grupe kriminale të cilat kanë influencat e tyre në jetën politike, në vendimmarrje të caktuara. Në qoftë se SPAK-u do ta hetonte këtë, ka mund të gjente prova? Patjetër. Lehtësisht. Se ti s'më the prova, ti the vetëm rrjedhim logjik. Sigurisht, unë kam një rrjedhim logjik. Patjetër që mund të gjej prova. Është e vështirë që ti persona të caktuar t'i kesh pasur nën vëzhgim dhe nën hetim, është e pamundur për SPAK-un që të bëjë një përgjim apo një hetim apo një investigim të fuqishëm për të kuptuar lidhjet e personit me të gjithë grupimet e paligjshme dhe kriminale që lëvizin në dy qarqe. Se që Durrësi ka banda kriminale dhe Elbasani ka banda kriminale, besoj këtë nuk kam nevojë unë ta them. Kjo është lehtësisht e lexueshme tashmë. tashmë dihet, nuk ka asgjë, nuk ka asnjë çudi këtu. Kështu që Partia Socialiste e ka edhe këtë pjesën nga pas dhe do ta ketë gjithmonë këtë damkën që do ta shoqërojë me vete e lidhur I ka vjedhur votat Partia Socialiste siç thotë Partia Demokratike? Partia Socialiste nuk ka nevojë t'i vjedhi votat, Partia Socialiste i blen votat. Nuk ka nevojë të vjedhë. I ka blerë votat, i ka blerë 83 mandatet? 83 mandate, nuk mund të flasim në në numër fiks 83 mandate, po. sepse e para Partia Socialiste ka një administratë me vete. Një administratë të madhe, të fryrë dhe nuk ka vetëm administratë qendrore, ka dhe administratën vendore. Të gjithë këta njerëzit e administratës kanë familjarë, kanë fis dhe secili ka interese. Për të gjitha pushtetet. Po patjetër, nuk po them, po po flas për Partinë pra, Socialiste. Mirë pra, se Po po është në opozitë, çfarë t'i themi? Jo, jo, Partia Demokratike e ngre këtë argument që thatë ju, a thua vetë s'e ka bërë ndonjëherë dhe s'ka qenë ndonjëherë në këtë pozitë. E ka bërë, patjetër. Po atëherë nuk është kjo që Partia Socialiste se ja po shkon një 2% me me sforco 5%. Po ti më lër ta çoj deri në fund, se unë vetëm të parën të dhashë. Ke një administratë të cilën e ka me vete. Ke shumë biznese dhe sipërmarrje të cilat kanë interesa të drejta për qeverinë. Edhe kjo shkojnë me pushtetin. Patjetër. Por, kështu, kështu ndodh, nuk po them se s'ka ndodhur me Partinë Demokratike. Thjesht ne kemi zgjeruar hartën. Atëherë pse pse Partia Socialiste ka fituar atë? Dhe ka fituar kaq thellë, ë? Po të thosha pra edhe arsyen se cilën ka përballë, kundërshtarin që ke përballë, unë ta shpjegova pak më parë. Arsyeja kryesore është situata në PD. Nuk është arsye kryesore, është ndër arsyet për mënyrën se fiton. Se nuk është situata në PD arsye kryesore? Po nuk besoj se është arsyeja kryesore, sepse qytetarët nëse donin të votonin një emër të ri, mund të votonin edhe partitë e reja në garë. Nëse nuk donin Sali Berishën, le të votonin partitë e reja. Kishin Agron Shehën, Arlind Qorin, kishin Adriatik Lapajn. Nuk po them që t'i jepnin 71 mandate dhe të bënte qeverinë, por ti mund t'i jepje një votë të qenësishme, nëse ti doje. Po pse nuk e dhanë? Po sepse ne jemi një elektorat që jemi të ndarë me dy pole, Roland. Është e vështirë që neve të të luajmë nga istikami jonë, pra nga ajo bindja jonë e djathtë apo e majtë. Po anon nga teoria e PD-së që fajin e ka populli. Po nuk e ka fajin populli, populli po është i nënshtruar. Si është? Është i nënshtruar. Atëherë ka fajin populli. Qoftë se populli është i nënshtruar, ka fajin populli. Tani, më fal. Ta ndrojmë popullin. Jo, nuk po themi ta ndrojmë popullin, t'i rrisim vetëdijen popullit. Si do ta rrisësh po vetëdijen popullit shqiptar? Vetëdija është shumë e thjeshtë, të kenë uh, pavarësi më të madhe ekonomike. Pavarësia ekonomike dhe financiare e bën një një qytetar më të lirë ndaj vullnetit të tij politik. Nuk i ushtron dot ti presion. Pra aq kohë sa qytetarët janë të lidhura totalisht me interesa ekonomike, se dhe këtu bëhet fjalë për të ardhurën mujore të fundit, unë e them shpeshherë, një pjesë e popullatës shqiptare është një popull biologjik, i cili ka mbetur te pjesa e të ushqyerit, të mbushurit të frigoriferit dhe këtu mbaron, e ka humbur pjesën e vetëdijes politike. Pra një qytetar, jo, nuk është e rëndë. Mund ta përsërisësh edhe një herë, të lutem? Që një pjesë e popullatës është popullatë biologjike, Jo, jo, që e ka mendjen te frigoriferi. Sepse kaq janë të ardhurat e tij, Roland. Pra, nëse një familje përpiqet në një muaj vetëm të sigurojë të ardhurat mujore për të shlyer detyrimet që ka, për të mirëmbajtur familjen dhe gjithçka tjetër, patjetër që ti je imponuar të qëndrosh në administra të të votosh për vendin e punës në të cilën të mban kjo qeveri. Okej, Enkeleda, do Kush do jetë në administratë që do të votonte Partinë Demokratike? Çfarë garancie do t'i jipte? Më thuaj ti mua, unë nëse do të isha në një administratë, çfarë garancie do të më jipte mua ardhja e Partisë Demokratike dhe nëse Partia Demokratike nuk do të më hiqte mua nga puna? Sepse ne vazhdojmë akoma me filozofinë që administrata është e imja dhe administratën e shfrytëzoj unë dhe e dua unë se e kam votë elektorale. Nuk e fshehim ne dot këtë. Ne kemi familjarë, të cilët janë hequr nga puna me ardhjen e Partisë Socialiste dhe sot janë të papunë ose kanë krijuar sipërmarrjet e tyre. Okej, do kthehem sërish te Partia Demokratike, sepse ka jo pak probleme, po qëndrojmë te Partia Socialiste. Tani, ka goxha zhvillime aty. Ju e thatë që në shtator priten ndryshime në qeveri në radhë parë. Por problemi kryesor me atë që kuptohet është a do ketë zgjedhje të parakohshme për Bashkinë e Tiranës? Tani, jemi përballë një situate, së pari kemi një shkelje të afateve kushtetuese për tre bashkitë. Për tre muaj. Po. Tre mujorshi. E kemi shkelur me ato. Mos gaboj në datën 10 ose 11 maj, Mbushej tre muaj, tre mujor. Tre mujori është mbushur, ato e kanë dhënë dorëheqjen në ditën e një ditë para se të shpalleshin listat e kandidatëve jo, po them për Tiranën. Për Tiranën është një situatë tjetër, sepse po. tre mujorshin e asaj që thua ti çfarë parashikon ligji i qeverisjes vendore është që nëse tre muaj ti fizikisht nuk, nuk paraqitesh, automatikisht Këshilli Bashkiak do duhet të mblidhet dhe të bëjë një vendimmarrje. Por duket se jemi pak në një situatë. pak të vështirë. E para, sepse ne kemi një precedent që është Sali Berisha, i cili nuk iu hoq mandati i deputetit për shkak sepse mungesa e tij në jetën parlamentare ishte me arsye. Pra ai nuk mungoi në parlament se nuk donte, mungoi sepse ishte i pamundur të shkonte. Është i njëjti kazus sepse ai ishte deputet dhe ky është kryetar bashkie? Dhe rasti Erion Veliajt është pothuajse i njëjti gjë. Patjetër sepse ligji interpretohet njësoj. Ç'është deputeti? Po nuk ka lidhje fare, ligji interpretohet për një, interpretohet njëjtë, nuk ka rëndësi në ti je deputet apo nuk je deputet. Pra ti nuk je paraqitur në punë për arsyen sepse ti tashmë je arrestuar dhe ndodhesh në burg. Por që Këshilli Bashkiak do duheshte të mblidhej dhe të bënte një vendimmarrje të vetën, sigurisht do bënte një vendimmarrje. Sigurisht që vendimmarrja nuk do t'i takojë Këshillit Bashkiak, sepse ajo vendimmarrje do të jetë e kryesocialistit Edi Rama, patjetër do të jetë vendimmarrja e tij. E them kryesocialisti sepse në këtë rast kemi të bëjmë me një vendim të një kryetari të PS-së se sa të një kryeministri. Ë do të jetë vendimmarrja e tij dhe me siguri në Si është pritshmëria jote? Si e ke ti të dhënat dhe informacionet? Por unë besoj që Erion Veliaj e ka mbyllur karrierën e tij politike. E ka mbyllur? Besoj që e ka mbyllur karrierën e tij politike. Nëse gjykata e liron atë s'e ka mbyllur. Është problemi është është një proces shumë i gjatë, derisa të shkojmë në procesin gjyqësor. Neve ende nuk kemi hyrë në procesin gjyqësor me Erion Veliajn. Kështu që derisa të shkojmë në procesin gjyqësor, sa procesi gjyqësor të zhvillohet dhe të ketë edhe një vendim të gjykatës, është një proces i gjatë. Dhe çka do thotë që kjo mungesë e gjatë, e gjatë, e gjatë, Erion Veliajt në jetën elektorale, në terrenin elektoral, sigurisht që e zhbën atë të si figurë politike. Ti je për këtë që Rama do shpallë zgjedhje të pjesshme në Tiranë? Unë them që po, do të shpallë zgjedhje të pjesshme, besoj se fundi i shtatorit mund të na gjejë në zgjedhje të pjesshme vendore. Sepse tashmë, edhe nëse do duam të zhvillojmë, edhe afatet kushtetuese dhe afatet zgjedhore është e pamundur që t'i përmbushim, sepse edhe ato kanë kohën e tyre, jo më vonë se 30, jo më larg se 45 Dhe me këtë, zoti Veliaj, ti po thua që mbyll karrierën? Për mua e ka mbyllur karrierën politike. Do ti po thua një lloj si Saimir Tahiri? Po, është një lloj Saimir Tahiri. Është një Saimir Tahiri i dytë. Për mua e ka mbyllur karrierën politike edhe vendimet e Edi Ramës për të po hequr nga lista. Nuk mund të kthehet ai edhe pse procesi është i gjatë, ai mund të marrë pafajësi, mund të ketë opsione të tjera dhe kthehet në politikë. Po pse nuk u kthye Saimir Tahiri në politikë? Po s'është e njëjta gjë. Po pse nuk është e njëjta gjë? Jemi edhe në periudhë tjetër. Fuqia politike e zotit Veliaj është shumë herë më e madhe se sa. Edhe Saimir Tahiri ka pasur fuqi të madhe politike, po jo ka qenë ministri i Brendshëm. Po ministri i po Brendshëm. Po sigurisht se ndoshta Saimir Tahiri nuk e lanë deri në fund të shkëlqente fuqinë e tij politike. Po 3 vjet ndaj ti ore 3 vjet ministri i Brendshëm, po. ndërsa zoti Veliaj 3 mandate, 2 mandate e gjysmë, po. kryetar i Bashkisë Tiranë dhe kryetari i Bashkisë Tiranës është kryeministri i dytë i Shqipërisë. Dy herë është zgjedhur kryetar bashkie, se një parë zgjedhje kanë qenë zgjedhje pa konkurrencë, kështu që. Po kjo kjo mbas 10 vjetësh do harrohet, ishte kryetar bashkie. Patjetër. Ë.